Faleminderit shumë që pranoi intervistën. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kur të fula për dorë mos digi dorë, jo. Jo, pse? I kam shtitur shija të promishin kon djeks tash rrymë mëse prek thyrë. A jemi ofër kiametit nëse ndodhin këto gjona dhe kur do të ndodh hoç? Jeta njerëzore ka hyrë në fazën e fundit të jetës. Shëntura në Nëna Teresë gjithë botën dhe gjithë institucionet botërore i ka vizituar me shami. Po çat shami e ka bëjt Nëna Zahide dhe ti i fal kontributi i saj me këtu sot. Ka dhënë 52 antarë se familje. Pse e mbaj shami, kujt po i pengon, veç një urdër zotit, po e respektoj. Me importimin e fejes janë importu edhe disa kultura arabe në vendin tënë. Unë po të flasë Shqip, dhe po flasë në mendësin e popullit tem, nivel të asaj që jemi eduku, pra shlidhje kam unë me arabi. A i kini shtitur shia? Zahir pa jaziti, hakif zeynullahu, bashk me edmond hoqën, shkuan të Allahu. Që ta din, zotri kraja, se thëmbilet e institucionit janë vendos për një femne që se ka pengu shamija. Ajo dorë që don me dha, dora tjetër zbon me pan.